pas më shumë se 12 orë diskutimesh në takime bilaterale, trilaterale mes Kosovës dhe Serbisë. U pranuan marrëveshja bas për normalizimin të marrëdhënieve dhe aneksi mbi implementimin e saj, por që mbetet të panënshkruara nga palët. Megjithatë, shefi i diplomacisë europiane, Josep Borrell, që negocioi për orë të tëra, i dha vulën marrëveshjes, për të cilën tha se aprovohet pas deklaratës së Bashkimit Evropian. Borrell tha se të dy vendet janë dakorduar për t'i respektuar të gjitha pikat e propozimit evropian dhe se do t'implementojnë të gjitha. Kam knatësin të them se pas 12 orësh kemi një marveshje dhe pajtim. Mund të deklaroj se Kosova dhe Serbia janë pajtuar mbi aneksin e zbatimit për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve mes tyre. Si pjesë e këtij aneksi, palët janë pajtuar që të zbatojnë të gjitha nenet e marrëveshjes dhe të implementojnë detyrimet e tyre në mirëbesim. Pas negociata të gjata dhe pajtimit që kishin Kosova dhe Serbia, megjithatë, nuk kishte një dokument të nënshkruar. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se Serbia po ikën në shkrimit të dokumentit, por ai shpreson që Bashkimi Evropian do të bëjë planin e zbatimit ligjërisht obligueshëm. Ne erdhëm në ohër për të nënshkruar marrëveshjen bazë me aneksin e zbatimit. Kemi arritur pajtim publik për një aneks i cili do të udhëzoj zbatimin e marrëveshjes bazë. Pala tjetër, njëjtë sikurse në takimin e kaluar në Bruxelles me 27 shkurt, po i ikë nënshkrimit të marrëveshjes. I takon Bashkimit Evropian që të gjejë mekanizmin për ta bërë statusin e kësaj marrëveshje ligjërisht dhe ndërkombëtarisht obligueshme. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nga ana e tij tha pas takimit se ai është i kënaqur nga ajo që është arritur në orë, por jo e gjitha. Disa pika për të cilët kemi rënë dakord do të jenë pjesë e kornizës e negociatave për të dyja palët, si për Beogradin ashtu edhe për Prishtinën. Këshilli Evropian do të marrë një vendim që kjo të bëhet pjesë e vendimit të negociuar. I dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Gabriel Escobar, që ishte në ohër në cilësinë e vëzhguesit, deklaroi se Kosova dhe Serbia arritën një marrëveshje të vështirë, por të nevojshme. Dua të uroj palët për arritjen e një marrëveshje të vështirë, por të nevojshme për të arritur një marrëdhënie paqësore dhe të parashikueshme midis tyre. Kjo jo vetëm që hap derën për integrime më të mëdha euroatlantike për të dyja shtetet, por hap derën edhe për rajonin për të hyrë në një epokë të re të paqes. Kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Aleksandar Vučić në takimin e 27 shkurtit që u zhvillua në Bruxelles i thanë po propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve që u mbështet edhe nga Shtetet e Bashkuara.